Nga Shëngjini, kreu qeverisë Tirana ka njoftuar nisjen e një aksioni për pastrimin e bregdetit nga informaliteti, ku ai u shpreh se të gjithë duhet të mbajnë përgjegjësi. Kryeministri ka paralajmëruar të gjithë ata që kanë ndërtuar paleje të marrin masa, duke filluar të prishin vetë këto ndërtime. Kreu qeverisë ka sjellë në vëmendje kodin penal, duke u shprehur se nga inxhinierët e punëtorit thjesht, të gjithë janë pjesë e zinxhirit të fajësisë. Ndërkaq, në postimin e tij në Facebook, ai ka shkruar se pastrimi I gjithë bregdetit për të vijuar më pas me zonat e mbrojtura dhe akset kombëtare do të vazhdojë pa dalur deri në goditjen e fundit. Apeli për shkelcit është I thjesht. Prishni, pastroni veç ka keni ndërtuar pa leje në dëm të pasurisë së popullit, sepse kur të përballeni më fort në operacionin bregdeti ynë, do të jetë shumë vonë për ju. Duket se ky sezon turistik I cili sapo ka nisur, do të shoqërohet me prishjen e ndërtimeve pa leje në bregdet, pavarësisht se operatorët turistik kanë nisur nga puna. Duke patur parasysh numrin e lartë të ndërtimeve përgjatë vjes bregdetare në Durrës, qyteti do të jetë në fokus të këtij aksioni.